Shtëpia e Bardhi ka komunikuar Kongresit se dëshiron të dërgoj mbi 1 miliard dollar armatime të reja Izraelit. Lajmi vjen pavarësisht kundërshtimit që Shtetet e Bashkuara i bëjnë ofensivës në shkallë të gjerë të ushtrisë izraelite në qytetin e Rafahut në jug të Gazës. Javën e kaluar administrata amerikane njoftoi se kishte ndërprerë furnizimet me bomba për Izraelin, në shqetësimin se shumë civil mund të vriteshin në zonat e populluara. Sidoqoftë, paketa re e ndihmës, sipas mediave amerikane, duhet ende të aprovohet nga Kongresi. Ajo përfshin 700 milion dollar municione tankesh, 500 milion automjete luftarake dhe 60 milion në shashka mortaje. Të martën tanket izraelite avancuan më thellë në zonat e banuara në juglindje të qytetit të Gazës. Muajin e kaluar Kongresi miratoi një draft me vlerë 95 miliard dollar ndihma për Izraelin, Ukrainën dhe Tajvanin. Një raport i javës së kaluar i Departamentit të Shtetit konstatonte se Izraeli mund të kishte shkelur ligjet ndërkombëtare me përdorimin e armëve amerikane, por pavarësisht se ishte një kritik ndaj operacioneve izraelite në Gaza, raporti nuk e përcaktonte nëse ligjet në fjalë ishin shkelur. Transferimi i armëve në Izrael është kthyer në një çështje politike për presidentin Biden, përpara zgjedhjeve presidenciale që mbahen në nëntor.